Me rastin e fillimit të vitit të ri akademik 2016-2017, Ministri i Arsimit Arsim Bajrami, së bashku me rektorin e Universitetit të Prishtinës, Marian Dema, vizituan studentët e rinj në ambientet e fakulteteve dhe qendrës studentore. Gjatë vizitës në fakultetin e mjekësisë, Ministri Bajrami theksoi se studentët e rinj të këtij fakulteti do të kenë perspektivë, pasi sipas tij janë përzgjedhur sipas standardeve. Ju të nderuar student, përcosh mjek të arshëm, keni pas fatin e madh që në një konkurrencë të madhe të zgjidheni si më të mirët mbi bazën e meritave. Tani më Universiteti i Prishtinës ka ndërtuar standardin dhe kredibilitetin e meritave. Ndërka studenti i ri i farmacisë, Rezart Krasniqi, u shpre optimist dhe ambicios në drejtimin që ka zgjedhur. Unë jam drejtimi farmaci, besoj që kam u përkushtu shumë u bu një farmacisti mirë dhe me punu dikur në laboratorat. Ministri së bashku me rektorin gjithashtu vizituan qendrën studentore për të parë nga afër vendosjen e studentëve në konvikte dhe ushqimin e tyre në mensë. Rektori Dema u zotua se Universiteti Hasan Prishtina do të qëndroj afër studentëve të kësaj qendre për të dëgjuar paknacit eventuale. Universiteti Prishtinës vazhdimisht ka ardhur për një mandat shumë të shkurt, kjo është hera 4 e imja që ka marrë me këto hapësira dhe do të vim edhe ma shpesh të ndëgjojmë shqetësimet, hallet e studentëve në mënyrë që vërtet kemi sukses sa më të madh.